أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نفاندريم صلوات السلام تشفي محمد صلى الله عليه وسلم إنترنت فتفا projekt me të cilën do të ballafaqohemi me ju të nderuar shikues, duke e shfrytzuar këtë mënyrë të komunikimit për ta lehtësuar komunikimin mes nesh, sidomos për t'i dhënë përgjigje pyetjeve që parashohen nëpërmes internetit, për të dhënë këshilla dilemave dhe problemeve që i paraqiten nëpërmes internetit, duke lutur Allahun e fuqishëm që vazhdimisht të na jap sinqeritet në fjalë dhe vepra, na inspiron të themi të vërtetën dhe të jemi të dobishëm për ata që parashtojnë pyetje dhe mundohen që të marrin përgjigjet e duhura dhe të dobishme për jetën e tyre të dunjas dhe të ahiretit. Pra, secili prej jush që do të parashton pyetje, mund të parashton pyetje dhe përgjigje @hotmail.com, domethënë pyetje dhe përgjigje aja@hotmail.com. Do të vazhdojmë sot me pyetjet e radhës. Pyetësi thot kështu: kam një pyetje, si falet namazi i natës? Namazi i natës është namaz vullnetar, të cilin mund ta falë besimtari që pasi atje deri para se të hynë koha e agimit të mëngjesit. Falen nga dy rekate, do thot i falë dy rekate, jep selam, pastaj edhe dy jep selam, aqë sa të kesh dëshirë dhe vullnet dhe aqë sa ke mundësi, dhe në fund kur e shesë nuk mund të vazhdosh nga namazin natës, e falë një reqat vitër dhe me te përfundon namazin natës. Pra kështu ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si që në tregon Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubejri, Abdullah ibn Mesudi, radiallahu anum, që janë falë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam namaznate, i ka falë dy reqate dhe ka dhanë selam, pas të dy tjera kështu me radhë. Pyetja tjetër është, a mundet me hyjnë në kufër festimi i datëlindjes dhe festimi i festave tjera, për shembull i vitit të ri, dhe çfarë kufri do të ishte ky? Kufër që të nxjerr nga feja apo kufër i vogël? Allahu ju shpërblet për punën që po bëni. Se për këtë festimi i datëlindjes nuk ka lidhje me kufër. Festimi i datëlindjes është domethënë adet i huaj që s'ka qenë njohur te musliman dhe është gjëra e adeteve. Që domosdoshmë shumica ulemave thënë që nuk është e lejuar muslimanit të feston datëlindjen kuptimin e imitimit të tjerëve. Dhe për këtë shkak muslimani nuk duhet të bie në këtë gradë dhe të fillon me adetet huja, dhe nëse duhet të përkujtohet, do më thonë, dita e linjës, atëherë përkujtohet me adhurime dhe me vepra të mira dhe me aktivitete dhe projekte të reja që ai i nis me fillimin e një vitit të ri të jetës së tij. E asesi, do më thonë, për të bë ahengje, për të bë torta, për të bë qiri në torta, muzikë, festime të lloj-llojshme që janë produkt, domethënë, i adeteve dhe kulturave të jo muslimanëve. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam insiston që muslimani të ketë identitetin e vet dhe mos i përngjan tjerëve, sikur thotë "Waman tashabba biqaumin fa huwa minhum", sepse ai që i përngjan një popull bëhet prej tyre. Kësaj përket festimit të lindjes, festimit të vitit të ri, do normalisht se këtu ka të bën me fe, me besim. Viti i ri është fe që ndërlidhet me lindjen e Isaut a.s. Mirë po, normalisht se ata e kanë deformuar, sepse të krishterët, katolikë dhe ortodoksë dalon kur është ditë lindje Isaut a.s. Disa e kanë në mes të djetorit, disa e kanë në mes të janarit. Dhe ata e kanë bodë, më dhënë, fundin e djetorit si përfundimi vitit dhe fillimi vitit të ri, dhe normalisht ajo festohet. Dhe normalisht edhe këtu ka analiza fetare të ndryshme në aspektin fetar, në aspektin e besimit, në aspektin e kulturës, po edhe në aspektin domethënë e filozofisë. Sa ja vlen të festohet një vit i kaluar që ndoshta për shembull nuk kemi bërë kur një farë kontributi për të mirë njerëzimit, sa ja vlen të festohet një vit që kalon dhe na bëhemi më të pleq, sa ja vlen të festohet domethënë një vit që e kemi kaluar plot me dështime, me dhimbje, me telasha dhe me vështirësi. Dhe normalisht për këtë shkak muslimanët dhe dietarët musliman kanë thënë që nuk i lejohet muslimanit të feston një festë të këtij të vitit të ri, dhe kjo është mëkat dhe është pengjësi me jo muslimanët, dhe nëse e bën në bazë të besimit, atëherë mund të llogaritet si dalje nga feja, por nëse e bën si bazë të adeteve dhe traditave që kanë qenë të njohura nga shkaku e injorancës së pranishme fetare në mesin e muslimanëve,
atëherë bën mëkat dhe nuk bën vepër të mirë. Pyetja tjetër, lejohet me shty jacin deri në pjesën e tretë të natës, pasi kam dëgjuar se nuk bën me shty pas gjysmës së natës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka kufizuar namaz, kohët e namazeve, ka thonë, do thotë, dhe namazi i jacis dhe në gjysmën e natës. Dhe këtu ka një çështje divergjente mes dietarëve, dikush për ulemave thotë që falet namaz i jacis dhe në gjysmën e natës, dikush për ulemave thotë deri në paraset agon mëngjesi. Si të qoftë, është mirë që muslimani mos të avonon farzin e namaz i jacis mas gjysmës e natës dhe të falë para kësaj. Dhe kjo është vepra më e mirë që e bën, kurse pas deri në pjesën e tretë natës let fal domethënë namaze vullnetare, nafile, namaznate, dhe kjo është vepër më e mirë wallahu teala alam. Pyetja tjetër. Përshëndetje, jam një besimtar musliman dhe jam emigrant në Greqi. Kisha një pyetje. Ka disa raste kur un marr abdes për të falë. Më del gjang nga hundët e s'më pushon. Dhe doja të dija abdesi do të jetë i vlefshëm apo jo. Unë e kam mësuar në shkollë se kjo abdes vlen vetëm për një namaz, tani duhet ta di si. Për abdesi kur është i vlefshëm për të falë namazin. Sa i përket gjakut që del nga trupi, dhe kjo është çështje domethënë që dietarët e jurisprudencës islam me fikut islam kanë mendime të ndryshme. Një pjesë e dietarëve thonë që dalja e gjakut vetvetiu nuk e prish abdesin, dhe një pjesë domethënë që mendojnë se e prish abdesin. Dhe sipas analizave të mia që i kemi bënë në këtë drejtim, derse dalja e gjakut vetvetiu nuk e prish abdesin. Dhe për këtë shkak domethënë nëse rrjedhin hund dikujt, domethënë ai lirish mund të fal abdes, mund të fal namaz me atë abdes, dhe namazi i tij është në rregull, sepse kemi shembuj nga jeta e shokëve të Muhamedit alayhisalam, të cilët janë fal me plagë në trupin e tyre, që tregon se që është dëshmi dhe argument se domethënë gjaku nuk e prish abdesin dhe ai lirish mund të falet edhe pse i rrjedhin hund atij me gjak. Pyetja e radhës thotë, jam duke përjetuar një rast delikat dhe nuk di si të veproj. Kam dy fëmijë alhamdulillah dhe jam 7 zënë 5 muaj gjysmë afër 6. Dhe mjekët më kanë thënë se fëmijën nuk e kam në rregull, ka dëmtime të boshit kryesor, është i palëvishëm dhe truri nuk e ka mirë, megjithëse që njëra shisë nuk i funksionon. Të gjitha këto në bazë të mjekëve. Mjeku i cili jam kontrolluar që nga fillimi i shtazanis nuk ka mundur ta kuptoj në fillim dhe këtë e ka kuptuar vetëm tani kur jam në këtë fazë të shtazanis. Jam konsultuar me mjekë të ndryshëm dhe të gjithë më thonë që duhet ta heq fëmin. Dhe më thonë ta lind tash, a bëj gjuna nëse heq fëmijën në këto rrethona. Normalisht se fillimisht aborti dhe dështimi i fëmijës nuk i lejohet muslimanes përveç se në rast kur bartja e kësaj fëmije e dëshmon e dëmton jetën e nanës. Dhe kjo shqëndrim unanim të djetarët musliman. Nuk lejot aborti për posën në rëthona kur fëmija nëse vazhdojnë në shtatzanin dhe linjën e fëmijës rizikohet jetën e nanës. Pastaj, e dyta është që kjo dëshmi du të me qenë për dy mjekve musliman të cilët i dinë regullat e mjekësis dhe regullat fetare. Në lidhje me abortin dhe dështimin bën apo nuk bën. E treta, një konstatim i këtili mjekut, nëse është para 4 mush, qëndrimi është ndryshe, nëse bët pas 4 mush shtazanie, është qëndrimi ndryshe. Pse? Sepse derin 4 mush dhe dhëtë nuk i është dhënë shpirti embrionit foshnje që është në bark. Pas 4 mushve i është dhënë shpirti dhe ajo foshnje, ajo embrion ka filluar të bëhet qenje e plot. Dhe për këtë shkak, në anën tjetër është vërtetuar që shumë konstatime të mjekëve kanë qenë gjysmake dhe në fund ka dalë e kundërt e asaj që kanë thënë ata. Dhe për këtë shkak, si rasti konkret i themi që nuk lejohet të abortosh ose të dështosh fëmijën, duhet të abortosh derisa ta lindësh. Nëse lind me tmeta, Allahu i ka dhënë jetë me tmeta, vazhdon me tmetat e veta. Nëse nuk ka jetë, domethënë vdes nga përcaktimi i Allahut, e asesi të bëhesh ti vrasës, domethënë me vendimin tan për të abortuar këtë fëmijë. Dhe keni frikë Allahun dhe mbështetemi Allahut sepse ajo që vjen nga Allahu do të jetë më e urtë për ty dhe për shoqërinë në përgjithësi sesa ajo që e vendosin njerëzit, sidomos në bazë të vendimeve që ndoshta nuk janë gjithë përfshirëse, edhe nuk i kanë edhe parametrin e porosive hyjnore në këto vendime. Pyetja e radhës, adopsohet abdesi nëse i folim femrave, shoqeve për dore?
nuk do psohet dhe nuk prishet abdesin se i fol një femre për dore, mirë po analizohet tani qeshtja bënd i folin për dore një femre. Dhe shikuar nga kandje fetar, nuk lejohet që një mashkull t'i fol për dore një femres, sepse kjo është vepër e ndaluar dhe normalisht se besimtari musliman dhe muslimane duhet kujdeset që t'ik këti veprimit. Dhe këtu duhet ta them një gjë. Nëse një musliman apo muslimane mundohet të respekton rregullin fetar dhe nuk i flet përdore mashkullit apo femrës, bëhet buj dhe ja etiketohet me fanatizëm, me ekstremizëm, me radikalizëm kështu me radhë. Nëse ndodh e njëjta gjë për një figurë fetare jo muslimane, atëherë kjo llogaritet se është parimor dhe është besnik parimeve të vetë fetare. Sikurse për shembull lexoja frik afër dhe më thonë një përshkrim reportazh të një rabini në një sinagogë dhe më thonë të hapur në Shqipëri dhe aty përshku se ai nuk u flet për dore femrave dhe kjo do thotë nuk paraqet as pak problem tek ai, mirë por nëse ndodhte një musliman kjo bëhet zhurmë dhe buje madhe dhe kjo janë fanatikët apo kjo është fanatikja kështu më radhë. Sidoqoftë fetarisht nuk lejohet mashkullit t'i flet për dore femrës së huaj dhe një femre t'i flet për dore mashkullit të huaj. A e prish kjo abdesin? Nuk e prish abdesin. Pyetja e radhës, hoç deshta me ta bën një pyetje, më thon në esencë që më forcua edhe më shumë bindjen temën e islamit. Këtë e them se kur vjen dikush në musafir me nejt, e din që jam kam nisë me praktiku fen, me kon musliman komplet dhe me sunet, praktikim se tash edhe kam arrit moshën madhore dhe kam kuptuar shumë mirë çka do të thon islami, edhe po më bëjnë mos u bë ekstremist, si këta me mjekra, se as nuk pranojnë punë kur kije mjekër, ose me dalë në e ka jashtë për shkak se dije që kushit ekonomike nuk i kam mirë, edhe pse po në luftojnë fenton me të madhe njerëzit, edhe më bëjnë juve feja, po ju lem brapa, dhe alejot, me ilon prindërit vendlindjen e me dalë dika jashtë, kuptohet vetëm që kushit dojnë me më detyru me dalë. Nëse mund të shkare dhe kësaj me më këthy një përgjigje, Allah të shpëleft, po në Allah dhe hoqë, për këto përgjigje po në epshëm, kema nevoj për kësi njerët siti. Sa i përket, dhe dhe këtu janë ngërthy disa probleme. E para, normalisht, çdo musliman duhet të mëson në fejën fillimisht dhe të zbaton më atë sa ka mundësi. Dhe ti si i ri, çdo gjë prej obligimeve fetare që ke mundësi të zbatosh, e ke obligim dhe të tyri me zbatu pa marë pa asi që ka fe njerëzit. E dyta, nëse njerëzit mundohen me të pengu me fjalë, ti jepu përgjigje me urtësi dhe me argumente bindëse. Nëse i pranojnë mirë, si pranojnë të vazhdo qëndërimin tanë, parimin tanë, atëre të vazhdojnë të tyrat. A bën me dalë nga vendlinja me shku, dhe më thonë, në perendim për shkak gjenjës së vëshirë ekonomike, të them më mirë është të rish në vendlinja në tante. Dhe të mirësh me shkollim, e të mësosh në një zanat, edhe të bësh kulturë punën në vendin ku tjeton, afër familjes dhe afër popullit tanë. Kjo është më e mira. Sepse emigrimi i popullit tonë në perendim, i bën dy dame, e para e bën damin e fes, edhe dyta e bën damin e kombit. Se do më fëmit e familjarve tanë që kanë shku në perendim, më ata s'kan me mbet më shqiptarë. Ndoshta të parë të flasin shqip, bit e tyre gjysëm shqip, gjysëm gjermanisht, apo frëngjesht, apo gjuhën e vendi kjo e tojnë ata, dhe nipat e tyre më mashër do të flasin gjuhën e vendi sa gjuhën e popullet. Dhe për këtë shkak, do të zbrazja e vendeve tona dhe shkuen në perendim për një kafshat goje, a riskun Allahu dhu gjelalu va ka caktu gjithve edhe është i hapën gjithdo kund. Dhe në vendet tona po punove, po studiove, po u shkollove, po e bëre kultur, po bëne kultur të punës, do të keshë risk dhe bereqet, sidomos shkuar në grupet nuk lejohet nëse ata nuk të lejojnë prindërit. Dhe obligimi i respektimit të prindërve është më i madh se sa dëshira për të fituar para në grupet. Dhe për këtë shkak, do të këshillohet jesh afër prindërve, afër vendinjës, të arsimohesh, të shkollohesh, të kesh zanate dhe të mirësh me punë në vendin tonë, është më mirë se sa të shkon të mund gjithë këtë potencial rinor i joni në perëndim, duke shpresu dhe duke lutur Allahun që edhe në vendet tona, këto qeveri që qeverisin vendet tona, të bëhen të drejta dhe të bëhen, do thotë, të mira, që të ofrojnë kushte të barabarta të punës për të gjithë bijtë dhe bijet e këtij vendi. A mund të lahesh në det? Jam në Kroaci, kam ardhur punoj, po desha me të pyetë dhe a mund të lahet në det? Nuk ka ndalesë njeriu të lahet në det. Ajo që është problematike fetarisht
është lakurisia që ndodhë dhe më dhënë në plajët e ndryshme të bëgdeteve të ndryshme. Kjo është endaluar fetarisht, dhe më dhënë që femrat të gjvishet lakurisht në atë formë që gjvishen në plajët e botës. Kurse hyrja e një njëriut në detë për të la me ujin e detit që është me kryp, fetarisht nuk është endaluar. Andaj nëse gjenë një njëri një vend ku s'ka dhe më dhënë lakurisi edhe futet në detë dhe latë, nuk ka problem fetarisht. Ama nëse ka lakurisi, duhet ikë atyre vendeve për shkak të lakurisis që ai mund të ashe me syrin e ti. Nëse nuk ju përgjigjem pyetja e radhës, nëse nuk ju përgjigjem darsmeve të sodit me haram, a kam gjuna? Zakonisht edhe nuk i dua dhe nuk shkoj, e si dhe mos në darsmat e sodit që haramet janë të dukshme. Nuk i mëkat nëse ti do thot nguron dhe nuk dhe heziton dhe nuk shkon në dasmat ku ka harame, ku ka alkohol, ku ka përzirje gjinive, ku ka vallëzim meshkuj edhe gra bashk. Domthon nëse ti nuk shkon nuk bën haram. Mirë po, do të ishte e mirë që përpara se të fillon dasma, çkohesh t'ia urrësh domthon dasmën një kohë dhe t'ia japësh dhuratën e dasmës, apo pas dasmës do t'i japësh edhe ndonjë këshill e cila mund t'i bën dobi atij edhe çiftit të ri. Kur të jesh pjesëmarrës në dasmën nuk bën, dhe nëse nuk shkon nuk ke gjuna. Për kundra zi ke bë një vepër të mirë, se u ke të regu se ti e respekton parimin tanë, edhe nuk bëhën shtë të gjithë njerëzit që shkojnë në më thonë, ku shkojnë shumica edhe pse ndoshtë ajo vepër është gabim. Pytja tjetër e radhës, shof shpesh në andër disa njerëz që më kanë lëndu shumë, dhe ata më vinë në andër për thua se për zhdo dit duke dashtë më thonë diçka dhe duke mu afru, atë shumë më kanë lëndu dhe e kanë shvizu fatkesit e mija sprovën dhe gjenje time duke më posh dhe në nëshmu. Edhe atë nga njëzit besimtar. A do në thot kjo që ata janë pendu edhe pse unë nuk mundem t'i fali aspak ato, se do që mundohen ata prap bëjnë të njitë në seher që kam dashtë ja bëj halal, dhe si ka mundësi besimtari t'a bëj këtë, a është e mundur, sepse unë akoma këtë sënë për kuptoj. Kur besimtari përgojon besimtarin, lëndon ata dhe shpif për te. Ju kisha lut për fetva këshill për gjyqe. Parimisht, dilema jote, çudia, habia jote, a ka mundësi ta bën besimtarin gjë të tillë? Duhet të jetë përgjithë, nuk ka mundësi ta bën besimtarin gjë të tillë. Mirë po, a ndodh? Ndodh. Pse? Se besimtarët krejt nuk janë një kategori. Ka besimtarë që janë mëkatar, ka besimtarë që janë mesatar, ka besimtarë që janë të devotshëm. Besimtari i devotshëm nuk përgojon, nuk lëndon, nuk shpif dhe nuk ofendon vllahun e tij apo motrën e tij besimtare. Mirë po, ja që dikush shtirret si besimtar për gjunaçar, është dhe më thonë i prishur moralisht dhe ajë nuk din të respekton regullat fetare. Dhe fatkecisht, nga shkaku i dopsisët besimit të këzemre e besimtarve, ndodhë që të ketë ofendime, që të ketë nënshmime, që të ketë përgojime, lëndime, kështë të më rafë. Ondra, se, që e keni po, a dhe thot që ata e në pëndu nuk e dim në atë punë, dhe më thotë mirë, po në thjeshtë të regonë dhe ndoshta një ndjenja apo një shqesim që ti e ke pas gjatë ditës dhe tu ka shfaq edhe gjatë natës. Ondrat duhet dihen të komentohen dhe nuk lejohet të komentohen njerëzit që nuk din këtë gjë. Në këtë rast nuk kam ndonjë dituri të madhe, përvojë të madhe në komentimin e ondrave, por nuk mendoj se kjo është qëllimi i ondrës, thjesht do të thonë një shqetësim gjatë ditës që tu ka shfaq edhe në ondrën tonë. Çka duhet të bësh me këta njerëz? Ti lutesh Allahut që Allahu ti udhëzon këta njerëz, ti përmirëson këta njerëz. Tu flasish, tu japish këshilla direkte apo indirekte. Dhe nëse ata nuk përmisohen të largohesh dhe mos të rish me ta, që sepse nuk ke nevojë ta nënshmosh veten tënde dhe të përjetosh ofendime dhe lëndime të vazhdueshme prej njerëzve, domethënë që të kanë ofenduar më herë dhe nuk kanë pendu, sepse siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besimtari nuk ka fshohet për ngjarje dy herë. Dhe nëse një njeri ka lënduar një herë dhe nuk është bë pishman dhe nuk ka kërkuar falje për të, pra ti mos rri me të, po shikon një shoqëri tjetër e cila do të ndihmon ty në forcimin e besimit dhe në punët e tjera të dunjos apo punët e ahiretit. Për këtë janë pyetjet e radhës që kemi zgjedhur për ju dhe këtë janë përgjigjet që në këtë moment na i ndihmoi Allahu dhe na i kujtoi që të japim. Elusim Allahun që kanë qenë domodin të sakta dhe të qenë qelluara dhe të janë të dobishme për ju dhe për ne dhe për gjithë besimtarët në dunjë dhe në ahiret. Ajo që e kemi thonë dhe që është e saktë është për Allahun dhe mëshirën e tij. Ati kemi gabur është për ne dopsisë son dhe kurteve të shejtanit dhe lusim Allahu të na mbron prej kurteve të tija. Allahu edhin mas mirti, Zotë ju shpërblet dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.
أضفيت على الحسن العبقى فالورد تضوع واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا أضفيت على الحسن العبقا فالورد تضوع وعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا فالعبد بأخلاق سبقا خيت على الحسن العبقا.